Mirëdita, përshëndetemi sërish së bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me të tjera zhvillime të rëndësishme për spar ndaj ngjarjet kryesore deri në mesditë. Kryeministri i Tiranës thotë se qeveria po punon për të përgatitur një platformë për emigrantët shqiptar në mënyrë që të njohëta me mundësitë e tregut të punës në Shqipëri, kryesisht në ndërtim dhe turizëm me paga konkurruese. Një operacion diskret është duke zhvilluar nga SPAK dhe autoritetet spanjolle dhe deri më tani thuhet se është zbuluar një laborator kokaine në qerek të Niklos, ndërsa baza e grupit kriminal dyshohet se shërbenin disa vila në rezidencën e VIP-ave në Tiranë, Kodre, Diellit 2, disa të arrestuar me vendim të gjykatës së posaçme. Policia e Tiranës ka bërë një eksperiment për të zbuluar vendin nga autorët që luan për vdekje, ndërtuesin Eduard Dreçi. Bien dyshimet se atentatorët kanë qenë në taraca ndërtesash dhe tashmë dyshohet se është qelluar nga kate më të ulta të ndërtesave pranë shtëpisë së 52 vjeçarit. Jetojnë konflikte të shumta të ndërtuesit nga Dibra. Gjykata e Lezhës pezulloi gjykimin dhe urdhëroi shtrimin në psikiatri të Edmond Përdodës, i cili akuzohet për vrasjen në bashkëpunim të Kol Muranit dhe Prenk Simonit. Për këtë ngjarje të ndodhur 4 vite më parë, po vuan dënimin me burgim përjetshëm vëllai i tij, Aleksandër Përdoda. Nën Mara Marku jeton e vetme dhe në varfëri në fshatin Gojani Vogël në Puk. Dy vajza i ka të martuara dhe për të marrë pensionin modest për 10.000 lekësh, me të cilin arrin të blejë vetëm pak ushqime dhe ilaçe, për sëmundjet e shumta që ka e ndihmojnë fqinjet. 84 vjeçaria gdhiet dhe ngryset me frikën e vdekjes. Serbi dhe Kosovër Serbi, pra thirrje raciste ndaj shqiptarëve, pati në dy ndeshje të premte në mbrëmje në kuadrë të Ligës së Kombeve në Rumani Kosovë me thirrjet Serbi. Kapiteni troqi skuadrën nga fusha, si edhe në Zvicër Serbi, ku disa huligan serb tentuan të djegin flamurin shqiptar, flamurin kuqezi, gjest që e frenuan disa tifoz të tjerë. Valzo Menesh, faqja gala me Adela dhe Angelo Muçollarin, vjen mbrëmje sot me rreth orës 20 në skenën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Shfaqja është kurorëzimi 15 vite bashkë në skenë të dy artistëve, motër e vllaj.